Doktor, fillimisht të falenderoj shumë për kuon që ndatë për shikuesit e radio-televizionit të Kosovës. Një lutëm. Po nisim këtë bashkëbisedim pra me një përmbledhje rreth jush për ata që nuk ju njohin, kush është Skënder Telaku? Jam nga Prizreni, i lindur në Prizren. Shkollën fillore dhe të mesme, më konkretisht gjimnazin e kam të kryer në Prizren. Pas kësaj, fakultetin jam regjistruar në fakultetin e mjekësisë në Prishtinë. Pas përfundimit fakultetit mjekësisë një kohë kam punuar në Prizren, më konkretisht pas kurierës së stazhit kam qenë vendosur në ambulantën e Arbanës, atë kohë Dushanova thuaj. Pas kësaj kohë, duke marrë parasysh situatën që ka qenë atë kohë, më është dashur të shpërngulim në Stamboll. Në Stamboll kam jetuar 10 vite, kam kryu specializimin e mjekësisë interne në fakultetin e mjekësisë Gjera Pasha në kuadër të Universitetit të Stambollit. Pas kësaj kam kryer edhe subspecializimin nga gastroenterologjia në fakultetin e njëjtë Gjera Pasha të Universitetit të Stambollit. Në vitin 2002 jam kthyer në Kosovë. Jam i martuar me Lavdien, kam 3 fëmijë, djalin Albanin, i cili është inxhinier i zërit, vajzën Filizën, e cila është dizajneri grafike, dhe më vogla Mimoza, e cila është në vitin e 6 të mjekësisë në Tiranë. Pra, doktor, gastroenterologjia dhe interno, pra një lëmi goxha e gjërë që përfshin përveç lukthit, pankreasin e të tjera, pse vendosët të merreshit me këtë drejtim? Thëmë të vërtetën, unë kam pas një specializim tjetër, kam pas kirurgjinë kardiovaskulare. Ka qenë në atë kohë qeveria e, si theme, Bujar Bukoshit, në atë kohë Ministri i Shëndetësisë ka qenë Adem Limani i ndjerë. Edhe kemi qenë dikon 19-20 vetë që në paton qeveria se kohë e Kosovës në paton specializime. Unë në atë kohë kam pas kirurgjinë kardiovaskulare, po ta shku në Tiranë, po aty nuk ishte kushte për specializim në atë kohë, kështu që deshti nuk të munduan të shkojmë në perëndim, po perëndimin atë kohë nuk vlenin pasaportat, kërkonin viza për perëndim, kështu që vetëm ja rrugë ka qenë Stambolli, në cilin na pranën ne pa viza, pa letra, edhe... Po kur kam shku Stambolli, kam shku për kirurgji kardiovaskulare, po duhe gjithsesi të siguroheshin kushtet për të shpëtuar policisë, sepse policia në kontrolonte, edhe duhe më marrë një specializim, kështu që nën presion në kushte u deshtë me marrë mjekësin interne. Po, pas përfundimin mjekësis interne, duhe me kushtet ishën të tila, që duhet të merë edhe një subspecializim një limit tjetër, duke e falendru profesorët të cilët e kam pasë në Stamboll, jo që ka qenë dëshirejme, po u deshtë me hinë dikone edhe hynë në gastroenterologji. Sot jam gastroenterolog dhe internist, si që thatë, gastroenterologi është dikë shumë e gjerë, shumë e madhe është, po më ndohemi të bëjmë të mirën. Doktor, do të flasim pra pak për lukthin si organ vital. Pra shumë herë kemi dëgjuar dhe dëgjojmë që njerëzit kanë telashe dhe shprehen me atë thënjën kanë fryrje të barkut, më thënë në disa lloje të ushqimeve, kam fryrje të barku, dërsa shumë të tjerë ndodhë që nuk i kanë këto telashe. Pse ndodhë të kënjë grupë njerëzish kjo, si të dhe me fryrje barkut? Para se me hyrën këtë do të thoja diçka. Një njeri normal, që mendojmë që ka 70 kg, në organizmin e vetë, nga goja deri në zorë të trash, përmban në dikun 2 kg e gjysë bakterit të mira. 2 kg e gjysë bakterit të mira. Do përthodë, ne nuk jemi vetë. Këta janë mbrendin tonë. Edhe këta luajnë një rol, një funksion shumë të madh, luajnë një rol shumë të madh. Edhe një pjesë, si them, një pjesë e fajit të këtyre ankesave që thash fryrë e barku, ankesat ndryshme të takojnë këtyre bakterive, të kësaj florës normale që është. Po, shpesh kur ankohen prej lukthit, popullata më shumë nuk janë gjendë të përzin ezofagun apo përpisen me lukthin. Midis lukthit dhe përpisen, e këtë një farë ventili, sfinteri, kapapo, si do në të themi, i cili të një pjesë kogja e madhe e populatës nuk funksionën si duhet. Edhe një pjesë e madhe të ankesave që në vinë neve në
në ambulantë gastroenterologjike apo në klinika private janë si pasojë mos funksionimit të këtij kapaku. Ne i themi refluks, gromësir, refluks, më vajtë, kush që e përdorë. Kjo është pjesa më e madhe e kësaj, e ankesave që vinë. Jo traurat shpeshtë të zemrës, jo frymëzënje, kanë ankesat të ndryshme, jo shtjeve zëri, trashtje zëri, etjera, etjera. Kjo është një pjesë. Dhe kjo pyetje që e bët, kjo ka të bëj me lukthin, me stomakun. Ajo mund tjetë si pasoj e, pra po këthejmë të këto bakterit, mund tjetë pasoj e që regullimit të ekuilibrit të bakterive në stomak, për shumë maj njori që a kemi mësu të rashgatet, gjitha është një helikobakter pylori, i cili nuk është pjesë normale e organizme tonë, Ky bën infeksione të lukte, që i themi në gastrit, mund të bëj ulqerën, por mund të shkojë deri në limfoma apo deri në kancer të luktit. Domethënë ky është ai shkaktari kryesor. Në vitin 1995 ky është shpallur si shkaktar numri i kancerit të luktit. Kështu që nga ai vit, pra duke u bazuar në të dhënat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ky mikrob duhet të mbytet. Tash për tash kështu është. A ndryshon diçka në të ardhmen, nuk e dim. Por se bindja ime personale është vetëm ky nuk i ka fajt, to janë edhe një sër faktorë të tjerë gjenetike, ambientale e tjera. Por tash për tash e tërë llogaria i shkon helikobakterit. Ky është një. E dyta është nga përdorimi i tepërt i bardhave. Sot është e pamundur ta gjesh një person i cili nuk e përdor ose një aspirin ose një diklofen ose një oki ose një brufen apo diçka tjetër. Edhe këta vërtet këta i bën me indikacione për dhëmbje njësh për zemër e tjera, po ta e kanë një veçori që e dëmtojnë lukthin. Edhe një pjesë e madhe dëmtimeve të lukthit janë pasojë e përdorimit të këtyn. Mandej edhe bana të tjera janë në pyetje. Tjetra që frymja e barkut thashë nuk i ka fajtë vetëm lukthit, këtu është edhe pankreasi. Pankreasi është një organ që është prapa lukthit. Ai ka për detyrë tretjen e ushqimit. Dhe në raste të caktuara ajo nuk funksionon, nuk prodhon lëngjet e caktuara, të cilat shkojnë me fryrje barku, me dhëmbje barku. Kështu që të gjitha llogaritë shkojnë lukte por se fajin ka dikush tjetër. Dhe në fund vjen një pjesë, është një pjesë e madhe ankesa vjen edhe nga vneri, nga trakti biliar, dhe ata vijnë aty janë shumë, dhe ata derdhen në pjesën e nënzorën 12 gishtore. Fund vin smuve këto që rregullimet e zorëve të holla. E këto e bajnë përgjegjësinë, mund të them, përgjegjësinë për një pjesë të madhe të fryrjeve të barkut, sepse këtu mund të jenë lokalizimi i bakterive të ndryshme, mund të jenë çka i themi ne disbios, disbios që rregullimi i florës normale të zorëve që ka. Dhe në fund të fundit dalin çrregullimet që vijnë prej zorës trash. Do thotë, pyetja që është shtruar do të fryrja e barkut nuk është vetëm nga lukthi, është e vërtetë që gjitha të koncentrohen në këtë pjesë, por nuk janë fajtë vetëm të lukthit. Edhe një pyetje të cilën nuk do të doja ta anashkaloja, pra ngushtimi i stomakut. Pra një diçka që në për botë po aplikohet, por edhe në vendin tonë. Çka sakt doktor është ngushtimi i stomakut dhe cilat janë efektet anësore? Si bëhet kjo ndërhyrje dhe efektet anësore? Po shikoni, është e vërtetë që në botën moderne obezitet apo mbipeshë është bërë problem serios. Edhe tentohet me mënyra të ndryshme që kjo peshë të ulet të zvoglohet. Zakonisht kur të flasim për mbipeshë ne kemi një parametër, është një body mass index në bazë të tij ne shkojmë, krahasojmë. Provohet me dietë, po zakonisht personat të cilët kanë probleme obezitet ose kanë çrregullime emotive, stresi, kuptohet ka në probleme hormonale, edhe, po stresi mendoj që është një nga problemet kryesore dhe si pasoj e kësa, këta njerës nuk mund të dirigjojnë vetë vetën, hanë në mënyrë të pa kontroluar, hanë ditën, hanë natën, edhe kjo deshte zdeshte, kjo shkon me një mbipesh. Egzistojnë metoda të ndryshme për ta hekë këtë peshë. Ma thjeshta ka qenë me vendosjen e balonave. Lukthi, ndërdrejt, njeriu ngihet me dy gjëra, me sy edhe me presion që bëhet në murët e lukthit. Kështu që logjika ka qenë që ta vendosim një balon në lukth, edhe ta frym, ta lam aty për një periudhë, edhe baloni bën presion në murët e lukthit, edhe i çon në tru, që thotë që frenon mjaft më po.
Kjo metod ka qenë shumë shprezdhënëse në fillim, po kjo edhe është shprezdhënëse për 6 muaj. Derisa e ke balonin në lukë, do të thotë atëherë edhe po të hash, do të diellesh, do të largosh të gjëra, sepse s'ka ku të vendoset e ushqim. Por se kjo problemi është që mas largimit të balonit, në qose nuk je që i përmbash dietës, atëherë prap do të rikthehet. Nga përvoja jo në modese që kemi këtu në klinik, kemi disa pacientë që vërtet kanë vënë, kanë dhe 26 kg që kanë vënë. Ka që kanë vënë, po ka dhe tjerë që fare asë 1 kg se kanë vënë. E kanë majtë balonin 6 muaj, 9 muaj e kanë bajtë dhe fare në fund kësaj s'ka posë kufar përmisimi. Për me ndimin temë, gjdo gjë është e vendosur në kokë, në qose, se temë në qose bërë një jetë me më dopsu, aje mund të ketë sukses. Tjetra është që kove të fundë kanë ndarë kësë sleeve gastrectomy, do të tonë ngushtimi i luktit, hiqen një pjesë 2/3 e luktit, hiqen, ngushtohet luktit dhe kjo logjika është që atë presion që e krynë baloni, tash si përfaqa ngushtohet, vëllimi ngushtohet, atë bënë presion. Edhe kjo betot, sidomos kove të fundë, shumë e përhapur në edhe tekni, edhe në botë, edhe gjithë dokunë, për ditë lemron komplikime të ndryshme, lemron suksese, është e vërtet që përshojmë ne do që ka suksese, po. Tjetër grupi tjetër është jo kove të fundit, janë që shumë poflitet për do barnat, në GLP, themi një këta janë, Ozempike, Saxenda, do barnat tjera, edhe qëllimi këtyre është që ta zvugloj apetitin, do të thonë mos haj, edhe po duhet të them vërtetë që si sleeve gastrektomia, si këto i kanë komplikimet e veta. Për shembull tek ta që bën sleeve gastrektomi, tek ta ka gjasa që të bëhet ngurtë në iz, e njëta gjë ndodh me saksenda ndodh. Jo kështu. Po mendon jam për ato nëse mundem, po jeta dinamike neve po na kufizojnë, nuk je kohë të dalësh të ecësh të luash aty, kështu që po duhet më në strukturë këto gjërave ato. Po. Pra prej këtyre tri sosh që po, ju i përmendët pra baloni për injekcionit po, dhe ngushtimi së të po, mëkut. Si pas jush, doktor, cilja mënyrë është më efikase dhe më pak e rrezikshme? Pa shkemi të jemi sinqer të ashtë dyqysh, mu po më duket rrezik e madhë me shku me hek 2/3 e luktit edhe me hek 2/3 e luktit edhe po më duket, po du të kuraj të guzim e madhë, ajo, i përgëzoj ata që e bëllin to. Po për mua do të ishte më logjikisht do të ishte kjo me ampulla që bëhet me saksenda, edhe me po dieta plus aktiviteti fizik. Kjo më logjikisht është, po. Është dieta aktive që nuk e ka as të dalësh të ushtrosh gjysore edhe po përdorën operacione edhe. Shikoni, ne kur të flasim çdo herë kur të flasim për këto, çka të bëjmë, do të flasim për body mass indexin. Nëse body mass index është për mi 40 aty skemi çka diskutojmë, e shkon kirurgji shkon, po. Qëllimi është mos lënë më ardhë aty. Po, është vërtet, është nësë më mund të kontrolojnë vetë vetën me ushqim edhe për shkojnë punë dhe atje. Doktor, ju e një profesor universitar, po ashtu. Si i shihni studentët sot dhe në kohën kur nështë a ju keni qenë student, sa është interesimi për të bërë një mjek i sukses shumë, sa kanë brëmë për të qenë specialist të mirë? Shikoni, kushtet kanë ndryshuar shumë. Ne në kohën tonë, literaturën e kemi pasur nga Beogradi, e cilë nuk është përtu një euro, ka qenë literaturë e mirë, e Zagrebit, ka qenë nga vendi ishë Jugoslavisë. Sot literatura, këtë qasa një literaturë është ndryshë, kanë mundësi në qasje, qofë në përmit internet, qofë në formën hard copy, gjitha. Në kohën tonë, unë e di që për shumë ka qenë të biblioteka universitare bëjë kolona veç për të hynë bibliotekë për të ledzu. Sot kanë lokale ma shumë, kanë banesa private ma shumë. E di në kohën tonë veç një menze ka qenë dhe s'ke pas edhe po të ke shkolla, s'ke pas ku të ushqesh, sot ka restorante të ndryshme. Ka djemë e vajza shumë të meqme, ka shumë logjikshme, shumë punëtore, kanë që e di në anglishtën, po atë kërësisht sa po mund në vetë një pjesë, nuk i di në anglishtën e ndë. Kohën tonë së vërkratisha ka qenë gjuhë primare, sot është anglishtja. Po, një që duhet të them, në edhe ne që kemi arrit diçka, që ose kemi arrit në primjet të këtyrin diplomove të Universitetit të Prishtinës, edhe jam për ato që ne duhet të arrujmë Universitetin e Prishtinës, sepse ne
Kretë të eme që kanë bërë për jashtë që, nuk janë pritu që kanë dalëm, nuk shumë që do mënë kemi, ka vlera kjo universitet edhe, po mund të bëndë edhe më mirë. Ka vend shumë për të bërë. Ajo që më bjenë sy më shumë është punë e specializante ta që i kemi këtu, është një dysë koordinansa madhe mes mundësive edhe kushteve që i kemi. Dikun i kemi 25 specializante gastroenterologjistë, në dorën zemër nuk kemi kushte këtu për 25 vetë. 25 vetë duhet në sala, e më të shumë ka, që kam është tepër, është po. Duhet bëndë, duhet përnohet. Pa dyshim që kisha disht me undal pak edhe tek një rast mjaft specifik, pra ka rastis të jetë pacient i juaje, pra një njeri i cili e ka gëltit një telefon. Si ka ndodhë krejt kjo në gjarje, pak disa detajet, cilat mund t'i shpalasni për ne. Gjara ka ndohë me një kujdestari, ka 2 vit apo 3 vit e zdi sa ka kalu, në kujdestari më thirën ta një telefon, edhe më ne kur erda, po ashtë në rengen që telefoni është një lukët në stomak. Thajmë vërtetën, me nëve mëso ndoj loj, ka të fëmive ka përbi, po kur dhe përtu që ka të qojnë pëmë që telefoni ishte në stomak. Ishte të një, edhe i bëjnë fjallë për një të burgosur. Për një të burgosur nga pjesa veriore e Mitrovicës, e kishë përbi të ashtë, me qëllim a pa qëllim e CD, po e kishë përbi, edhe dhe tyre joni ishte të nëzirën telefonin, po të mos nëzira e telefonin, është dashtë që mënyrë kirurgjike të largohet. Edhe vërtet në me këto kushtet tonë modeste, mendime në infermierë, mendime në specializante që kishëm kujdestari, mendime në mjekë të tjerë, mëse 2 ore dhe qëka kemi nëzirë, këta ka dalë, o nëzirë. Edhe sot, i burgosir është mirë, a gjallë është mirë. Po si është e mundur që një telefon të arri të përton nga fyti? Po shikoni, kjo ka qenë një burgosër, ishte Nokia, ka funksionu, ajë telefon ka funksionu, ka qenë i voglë, kështë do Nokia të voglë, ishen, edhe bile një motër e jo në bënd të hajgarë, a ma jep numërin të thrasa funksionu, ka qenë, po, edhe ka, po, sigurisht ka, ta kanë përdo në mënyrë të mshefta telefon në burgë, edhe si ka në arta gardion, dhe ka gjutë, e ka gjutë, edhe ka ditë, shka shku. Po, të ma problem ka qenë me nëzirë, edhe që është problemi maj ma, bateria është shumë e rrezikshme. Bateria është shumë e rrezikshme, sepse ajo mund të eksplodojë atë CD që ka mujtë me ndodhë të, po, këne i boni me, me bo me lanë, kirurg dhe mërshen. Me marë kirurg, duhet me qelë, duhet mu prejë, kështu që edhe neve në murë me në qenë nëzirëm edhe nëzorëm. Së po i përmendi këtu rase tjera, më të leta, proteza Jo, po, shikone, aty të një... Telefoni më zhdukot... Telefoni u bota, një u bota media botonore, ka shkullë deri në Japoni, në Amerike, kanë marrë vesh. Po, nuk është mrekullia aty që nëzirë telefoni, edhe është po se po. Po, problemi është që telefoni është nëzirë që, si të them, do kushtë pak sui generis, si të kemi themin e. Pa anestezioni kemi bo, edhe pa intubim. Se të në këto rase du të pacientit të Të vjetë në gjëmë. Po, edhe do t'intubim. Intubim është me shti në gypë në rrugë të frymë, sepse mundet me ratë telefoni me azo, frymë me ratë me mytë këtë. Problemin ka qenë aty, po, kanë qenë, kohë, Covidit ka qenë, edhe anestezion, në kemi endë, sot dhe se ditë probleme anestezion, nuk në avinë, kështu që du të më bëti qka. Para një javë, para dhe javë, pa të një tjetër, një, kësi, ure dhëmbë. Ky ishte i ri, 35 veqarë, në gjumë, karo proteza, kjo ura dhëmbë, edhe karo në lukë. Hani të ishte më mendojnë në të mëshuar më së më të rrasë, kur përshë e 35 veqari ka ra komplet ura në altë, o të deshme në zirë. E da të pa anestizani? Pa anestizani, jo, këto me anestizani, këtë në zirë, se i thirë, ka shpa anestizani nuk hikë, se frigoshe, më së më mjohë. Unë mendojnë që është protezë, që kënë ishtë dalim mes protezës edhe urës, të tema stomatologikë, se kur më thirën, thanë për protezë, protezë është ma madhe, që ishtë ashtë me dalë, po kjo kështë qenë kësi ura dhe e dulë pa problem. Në ndodhe, njëve shpesh më kujtesari vinë trupat hujtë, në ndojshme. Copa mishë, kove të fundë, kemi shumë. Copa të mishë, ose këta jenë si pasoj e refluksit i farë ngushtica, po bëhatë. Midis profesionit të mësim dhënsit, profesorit universitar dhe mjekut, doktor? Pa, qka të temë, të shkojnë tash, jo ndo gjëra që ndojnë herë dhe nuk kemë mundësi shumë të zgjedhë, shumë tërë. Ky profesioni jo, në kemi hitash, kemi metët, edhe nuk i rrugë tjetër, është, është edhe më simë dhe nësë, është jeshe është mirë, është po mduko që mjeku prapë se prapë ka përgjithsi më shumë, sepse të stjem këtu i thjesht, po gabove me një student, ose erdzon provim, ose kalon një që, po këtu po gabove me një pacient, këtu është më këtu jetë e njeri, të më të ndryshë është,
edhe mund të vdes pacienti, mund të shkoni, shpesh them, ne as nuk mund t'ja zgjasim i dikujt, po as nuk mund t'ja shkurtojmë, më thonë, po është problemi që është shumë rëndësi që natën kur biesh të flesh, të kesh në ndërgjegjen e pasër, që dikujt nuk i gabova, nuk ja bona, ja dash terapinë, nuk gabova diçka, nuk thotë që, zduhet të them që zgabojmë, ne gabojmë, po, mos me gabu me vedia, jo, me qëllim, ajo shumë rëndësi është. Dhe krejt në fund, doktor, një mesaj për shikuesit e emisionit personaj. Po, shikoni. Kom thënë edhe në cilin kanal kanë qa me përpara. Një problem e kemi në Kosovë që, do shtë edhe, ne kemi bërë vetën, është të vërtit, dhe që populli nuk përna beson, mjekve Kosovar. Edhe është problemi që shumë pacienta përna shka përderë dhe në Shkupe, në Beograde, në Tirane, në Stambole, vendet tjera. Në shpesh edhe për punën të një dhe mos me ndonjë, në këtu jemi. Është ajo që përna ikin popullata, po thome dhe ne kemi fajtore, nuk kemi në pa faj, po është puna që përna ikin pacient përna shkojnë për Shkup. Shkojnë në qëse shkojnë në Shkup të dikush që është maj mirë se une, apo se doktor Arbre, apo doktor Barrio, apo doktor Ishaida, halalit që, po ata përshojnë përna zëvendësoj neve me do mjekët që në dhe ma të likë se ne, ati o problemi. Tjetra përshkojnë në Shkup, me 1000 euro jo nduko e lonë në Shkup, për do gjëra që këtu bënë të na, nësë po thomë. Ajo, plus e tjetra që përnë vjenë zorë, kur përshojnë raportit e Shkupit, ende vijin në Qirilicë, unë e fatë mërësisht e kuptoj Qirilicën, e marve se është si sërbokratishtë, po problemi që zëratit e reja fare nuk e marën parasysh, plus të ato në qëkojnë me përkëthys të ashtë atje, me përkëthys, anë i vinë të na jo, këqyrën me, anë jo, anë i vëni. Mesajin në dirë që me në abisunjeve më shumë, po kuptohet që edhe ne të përmisohme, edhe ne të mos bëjmë gabime qysh kanë bëha, po qysh bëjmë, në tonë. Mesaj për të dy anët. Pra, për të mos ju marrë më shumë kome që jeni në orarin e punës dhe jeni mjafti kërkuar, unë po ju falenderoj shumë për kohën që ndatë për shikuesit e radio-televizionit të Kosovës, për shikuesit e emisionit personaj, suksese në punë dhe qëtë të mirë.